Renditjen e Tiranës mes 10 kryeqyteteve europiane më të gjelbëruara nga Agjencia Europiane e Mjedisit, kryebashkiaku Erjon Veliaj e cilësoi si vlerësim, duke ftuar opozitën në mbjelljen e pemëve. Është një vlerësim që na jep Bashkimi Evropian, jo i bindjeve tona politike, kështu që në këtë sens do doja që të gjithë bashkë, pavarësisht bindjeve politike, do i lëm qytetit, do i lëm fëmijëve të këtij qyteti një pajtë të jashtëzakonshme për gjeneratat që vijnë. Ato pemë ndoshta s'bëjnë hije sot, po nga pak për ditë, mbas 9 vitesh, marrim këtë vlerësim edhe diçka që do mbjellim këtë vit, do e marrë vlerësimin ndoshta mbas një dekadë tjetër. Kështu që ju falenderoj dhe ju inkurajoj. Duke folur nga foltorja e Këshillit Bashkiak, Velia i bëri me dije se stadiumet Selman Stermasi dhe Pallati i Sportit Aslan Rusi do të transformohen me projekte të ngjashme si arena kombëtare. Dy investimet e radhës të jenë stadiumi Selman Stermasi dhe Pallati i Sportit Aslan Rusi për t'i bërë siç është arena kombëtare. Tashi nuk e di për ju, po besoj që shumica e çunave të paktën do jenë nesër kë ndeshja. Mund ta kishim pas mundsinë të thoshim që të gjithë bashk kontribuam ka i stadium, por nuk e patëm atë mundësi. E kemi sot. Krye i bashkisë lajmëroi edhe rritjen e pagave të punonjësve të administratës së bashkisë Tiranë, duke i njësuar ato me administratën publike. Edhe paga e edukatoreve do të shkojë në masën 58.000 lekë.